Ndryshimi papritur i motit, rikthehen reshjet e shiut, ja çfarë pritet në fundjavë. Të ndodhur në stinën e pranverës, temperaturat e ajrit janë në rritje dhe një paqëndrueshmëri e lehtë mjafton ta kthejë motin nga të kthjellët në të vranët, si dhe reshje shiu afatshkurtra, por të rrëmbyeshëm. Në këtë mënyrë, kjo fundjavë, si për ditën e shtunë, ashtu edhe për të dielën, parashikohet që ditët të nisin fillimisht me diell dhe vranësira kalimtare. Më pas në orët e nxehta të ditës, mesditë deri pasdite, shtim vranësirash deri në të dendura, kryesisht relievet kodrinore malore. Në një pjesë të madhe të territorit, vranësira do të shoqërohen me reshje shiu të dobta dhe lokale, por për rreth zonave malore, reshjet në kohë afatshkurtër do të jenë në formën e rrebeshëve dhe stuhive shoqëruar me shkarkesa elektrike apo breshër. Këto reshje hera herës janë të rrëmbyeshëm. Era do të fryjë me drejtim verilindje veri perëndim dhe shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metra për sekondë. Ndërsa në Bregdet dhe Lugina, era hera herës intensive dhe me shpejtësi që arrin deri në 12 apo 15 metra për sekondë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.